Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku ka deklaruar në konferencën për sigurin rrugore 2020 se duhet një transformimi mentalitetit fillimisht, ndërsa ka shtuar se masat e pasagjerëve në transportin rrugor duhet të jenë në nivelin e atij ajror. Okay. Përshëndetje të gjithëve, i nderuar koleg Leshaj, të nderuar të ftuar ambasador, zëvendës ministër. Si gjithmonë është kënaqësi të dëgjojmë nga partnerët tanë ndërkombëtar, nga kolegët tanë ndërkombëtar, praktikat më të mira që ju keni. Pasi ne jemi një vend në zhvillim, jemi një vend me fokus në të gjitha politikat të cilat i shërbejnë qytetarëve tanë, dhe ashtu si të gjithë e dim, OKB-ja tashmë e ka renditur sigurinë rrugore si një nga prioritetet globale për zgjidhje. Renditet njësoj si zhdukja e varfërisë, si të drejtat e njerëzit, si të drejtat e minoriteteve dhe ndryshimet klimatike. Kaq e rëndësishme është tashmë në çështjet globale e renditur siguria rrugore. Do përsërisa një shifër që e përsëritën dy kolegët e mi, që është 1.35 milion të vdekur nga aksidentet rrugore në vit. Bëni një llogari, megjithëse unë nuk do jap shumë shifra, por ne njihemi për grafikat tona të shkëlqyera si ministri dhe si drejtori të varësive, bëjmë punë të mirë në këtë, pasi është pjesë e sensibilizimit, por dua thjesht të nënvizoj atë që tha kolegu im Leshaj. 1.35 milion të vdekur botërisht gjatë vitit. Pra, çdo ditë kur gdhin dielli, 3.700 jetë humbasin.